Një njeri ishte i hidhëruar në gruan e tij. Dhe tha, do të bëj që të jesh e zhgënjur, do të bëj që ti të jesh pesimiste, do ta marr atë lumë të ri të cilën ti e ke në zemrën tënde. I tha, asësi, sikur se lumëtëria ime të ishte në banët e mija, ki mundësi më marë. Sikur lumëtëria ime të ishte pasuria, do të kishte mundësi më marë. Sikur pasuria, lumëtëria ime të ishte vesha ime, ki mundësi më marë. Por lumëtëria është në gjoksin tim. Gjoksin tim të cilën Allah subhanahu wa taala më ka garantuar. Dhe atë nuk ka mundësi askush tjetër më marë. Këtë lumëtëri dhe këtë knatësi, këtë dhurat, këtë ëmbëlsirë të madhe, të cilën Allahu xhalla xjalaluhu ma ka dhuruar në zemrën time, nuk ka mundësi askush më marr. Ki mundësi gjithçka më bë, ki mundësi më mra, ki mundësi më rre, ki mundësi më kesh trajtu, më abuzu, çdo gjë ki mundësi më marr për imanin dhe knatësinë, të cilën unë e kam për Allahun e madhëshëm, nuk e ki më marr. Se kjo diçka është e veçantë, është e zemrës, është e shpirtit, për të cilën Allahu xhalla xjalaluhu e ka vendosur në atë vend ku ka mundësi, nuk ka mundësi askush të dëpërtojë atë. Dashuria për Allahun xhalla xjalaluhu, urejtja për Allahun xhalla xjalaluhu. Dhe kështu që njeri kur jeton në bazë të këtyre parimeve, padyshim se do të arrijë atë që Allahu xhalla xjalaluhu është i kënaqur me ta.